Begjet me hollin nga krashtice avushtris, po thot se rruga afër shkollës Hajrulla Shala nuk po asfaltohet për kundër kërkesave në komunë. A i tha se kjo gjendje rrugës është disa vite. Me këtë rrugë është problemi që 4 vite kom bon kërkes në komunë për asfaltimin e rrugës, nuk kom ndërmorë asgjë. Kërkesën e fundit e kom bon 2019, kurse edhe në 2018, që 4 vite rrugës e kom bon kërkesën, 2019 që tash ma ka qu një përgjigje gjoja që e kanë hikë për projekte, s'kem bëgjetë, për atë arsye nuk e di. Me holli thasë ajo që preukupon më shumë është se nxënësit si çdo ditë kalojnë në për atë rrugë. Këtu kalojnë nxënësat që vijnë në shkollë, ja rruga këtu, kjo urë dhe më thonë, kjo është shumë mëti, dhe më në ajloj atje, atje 10 shpi janë që vijnë nxënësat edhe të rriturit që krynë, dhe më thonë, problemet vijnë edhe në shkollë, shkojnë qytetet, kjo rrugë kalushme, po peshin e vetë gjendje në sojna. E drejtori urbanizmit në komunën e Vushtrisë Berat Sadiku, në një përgjigje me shkrim për radio televizionin Dukagjini, ka thënë se arsye mos asfaltimit të kësaj rrugë është bugjeti i komunës. Ju njoftojmë që kërkesat e qytetarve për asfaltimet të rrugëve për këtë vit kanë kaluar shifrën prej 4 milion euro, ndërsa bugjeti i komunës për këtë vit për asfaltimet të rrugëve në fshatra është 420.000 euro. Nga kjo kuptojmë që vetëm 10% të kërkesave të qytetarve kemi mundur të mbulojmë. Andaj, komisioni ka marrë për bazë vetëm rrugët që janë me prioritet në bazë të kritereve të cekura më lartë. Në këtë lagje të Akrashticës jetojnë 20 familje.